Mirë jemi rikthyer, kthehemi edhe një zhvillim të minutave të fundit. Pak momente më parë prokuroria e posaçme ka dalë në një komunikat zyrtare duke dhënë detaje për sa i përket operacionit të djeshëm ku janë lëshuar 21 urdhër arresti, 19 prej tyre të ekzekutuar. SPAK tashmë zyrtarisht ka dhënë detaje në lidhje me shkatrimin e asaj që e quan organizatë kriminale të trafikut të kokainës nga Amerika Latine drejt vendeve të Europës. SPAK gjithashtu ka zbuluar dhe rolin e ish shefit të krimeve të komisariatit numër 6 de Dan Gjoni, por dhe të ish gjyqtare Spajtime e Fetau, si dhe të gazetarve Elton Qyno dhe Artan Hoxha. Ndër të tjera, në reagimin zyrtar të SPAK, thuhet se janë caktuar 21 masa sigurie për 21 persona, arrest me burg për 18 persona, duke përfshirë dhe drejtuesit e grupit si dhe një ish zyrtar i lartë i policisë dhe një ish gjyqtar. Gjithashtu arrest në shtëpi për një avokat dhe detyrim paraqitje për dy gazetar. Ka dhënë detaje se si pra funksiononte ky grup në ndrejtimin e Suel Çelës, duke dhënë detaje të tjera pra përsa i përket edhe operacionit që qëndrën e kishte në Elbasan dhe shtrijen në disa vëndet të bashkimit Europian deri në Amerikën Latine. Gjithashtu ka arritur që në hetimet, si pas prokuris posaçme të dokumentuara, ka dhe fakte penale, tentativ për vrasje, ndaj Ardian Çapjes në vitin 2020 në qytetin e Elbasanit, vrasje kjo e mbetur në tentativ, po kështu edhe një listë të emrave që policia, pra që prokuroria e posaçme ka dhënë urdhër arrestet duke zbardhur kështu edhe veprat penale të dyshuara nga ky grup kriminal që është goditur nga ana e prokurorisë së posaçme. Emrat tashmë që kanë mas nga ana e prokurorisë posaçme janë Marius Lulaj ose Suel Çela, banues në Elbasan, Mario Çela vllajti, Gino Roka, banues në Tiranë, Klaus Matishi, ndryshe Klaus Çopja, Kledian Çopja, banues në Elbasan, Sergej Hasan Papa i banues po në Elbasan, Bruno Azizoli, Ledio Zabeli, Marcel Roka, por edhe persona të tjerë të cilët të plot i gjeni edhe të zbardhura në shqiptarja.com. Të gjitha detajet e operacionit të prokurorisë së posaçme të SPAK, ku tashmë në njoftimin zyrtar, SPAK arritur të zbardhë atentatin ndaj Ardian Çapjes, ngjarje ndodhur në Elbasan, ku sipas prokurorisë posaçme mësohet se urdhri për ekzekutimin e tij është dhënë nga Suel Çela. Ndërkohë që ndaj Ardian Çapjes është qelluar nga nga prekodra me snajper nga Shkodra, i cili është edhe ky mes 21 personave ndaj të cilit prokuroria e posaçme ka lëshuar urdhër arresti. Ndër të tjera, prokuroria e posaçme, duke dhënë detaje se si funksiononte dhe grupi strukturuar kriminal, ka dhënë edhe informacionet të tjera rreth hetimeve dhe rrjetit të trafikut ndërkombëtar të kokainës. Marim detaje edhe në mënyrë më të zgjeruar në këto momente me kolegen Keti Banushi, e kam gati pasi ka arritur të marrë të tjera informacione. E përshëndetje edhe njëherë Keti, atëherë SPAK në këtë njoftim zyrtar ka arritur të zbardhë në temi të gjithë strukturën si pas prokurisë posaçme të këtij grupi kriminal, jo vetëm për trafikimin e lëndëve narkotike. Në fakt, SPAK ka dhënë një përmbledhje të veprave penale për cilat akuzohet organizata kriminale. Theksojmë që është organizatë kriminale pasi kanë përbërje element, të cilët janë nga fushat të ndryshme, përfshi drejtues të lartë të policisë, përfshi gjyqtar, por madje dhe gazetar, ku i akuzohen si pjesë të një organizate kriminale e cila vepronte si në trafikun e lëndëve narkotike, por edhe në veprat të tjera penale, si që është vrasje të mbetura në tentativ në disa raste, të cilat janë rreshtuar në njoftimin e prokurorisë së posaçme,
ku ka dhënë detaje dhe në fakt në lidhje edhe me masat e sigurisë që ka vendosur për të 18 persona, ku ka vendosur masën arrest në burg dhe ndërkohë që ka vendosur masën arrest shtëpie për një avokate dhe masën detyrim për të paraqitur për dy gazetarë. Sa i takon veprave penale, bëhet fjalë për vrasjen e mbetur në tentativë me snajper në dëm të shtetasisë Ardian Çapja, bëhet fjalë për ngjarjen në fakt që është ka mbetur në tentativë që ka ndodhur në Elbasan në datën 8/6/2020, ndërkohë që Ardian Çapja, siç dihet, në ato kohë u qëllua me snajper, por deri në këtë moment nuk ishte zbardhur se kush ishin autorët e tij, ndërkohë që prokuria e posaçme në sajt komunikimet Sky dhe ETC akuzon këtë organizatë si autore të kësaj ngjarje. Gjithashtu është sigurimi kushteve dhe mjeteve materiale për kryerjen e vrasjes në dëm të shtetasit Bledar Muça në mars të vitit 2020. Ka dhe sigurim kushtesh dhe për të vrarë, pra në përgjithësi janë sigurim të kushteve për vrasje, pra nuk kemi ngjarje të zbardhur vrasje, ndërkohë që kemi ushtrim të ndikimit për mes akteve korruptive në segmentet të caktuara të drejtësisë, bëhet fjalë për gjyqtaren Pajtime Fetau, por edhe për Dedian Gjonin, i shefin e krimeve të Elbasanit, ndërkohë që është kryetarën, do me thënë, si organizator dhe kreu i grupit i kësa organizate dhe është, si pas njoftimit të prokurisë posaçme, është edhe, është Suel Çela, ndaj të cilit ka masën e sigurisë tjetër, pra kemi masën e partë të sigurisë që nuk është ekzekutuar dhe në të momente, por edhe kjo masë nuk është ekzekutuar momentalisht. Spak nuk ka bërë me dije se sa nga masat janë ekzekutuar, kjo pasi një pjesë e personave të cilët për cilët është lëshuar masa sigurisë ndodhen të arrestuar në burgje, në paraburgime, ndërkohë që një pjesë tjetër janë arrestuar jashtë territorit shqiptar, aty ku ata ndodheshin, kjo në bashkëpunim me organet e tjera ligjzbatuese, të cilat kanë vepruar njëkohësisht si në Shqipëri, por edhe në vendet ku strehoheshin këta persona dhe pritet në fakt ekstradimi i tyre. Sjellja e tyre për të përballur me drejtësinë në gjykatën e posaçme, gjykatë kjo që cila ka dhënë masën e sigurisë, ka qenë prokurori Vladimir Mara që ka marrë masën e sigurisë dhe që ka kërkuar në fakt në gjykatë dhe është miratuar nga prokurori i çështjes Erion Çela, më fal, nga gjyqtari i çështjes Erion Çela. Është masë në fakt të gjithë personat në fakt që janë të arrestuar, pritën në fakt ditën e nesërme të sillen për të komunikuar masa e sigurisë në gjykatë ku do të japin dhe deklarime nëse ata pranojnë të flasin para gjykatës dhe ndoshta më vonë do të ndjekin edhe rrugët ligjore siç ka ndodhur edhe me shumë persona të tjerë të cilët janë arrestuar në sajt të komunikimeve Sky ETC, të cilat janë refuzuar dhe gjithmonë sipas avokatëve mbrojtës dhe vetë personave të akuzuar nuk janë dhe po për dy gazetarët, cilat janë akuzat për dy gazetarët në këtë dosje. Atyre në dosjen, të paktën jo në dosje, por në njoftimin e prokurisë thuhet që për dy gazetarët kanë ndaj të cilëve janë akuzat e korrupsionit në sektorin privat në më shumë se një rast dhe për njërin nga gazetarët është dhe pjesëmarrja në organizatën kriminale. Sipas prokurisë posaçme, këta kanë ndihmuar në organizatën me informacione duke afruar gjithashtu lehtësira dhe ndikime në sistemin gjyqësor në favor të organizatorëve. Gjithashtu, dhe këto të ndikuara nga kreu i organizatës që është Suel Çela. Gjithashtu, flitet edhe në lidhje me rolin e gazetarëve të cilët i kanë afruar atyre ndihmës kundrejt shkrimave të ndryshme që kanë bërë në favor të antarëve të organizatës, duke krijuar për ta një perceptim ndryshe nga ai që
që ishte dhe i ka ndihmuar në këtë mënyrë edhe këta antar të organizatës. Pra janë shkrime të ndryshme, video që janë përdorur prej tyre për ngjarje të ndryshme, deklarime të shumta që janë bërë nga ana e tyre në media, por dhe në dalet të tjera publike, në përngjarje të natyrave të ndryshme, dhe këto kanë qënë, si pas prokurisë posaçme, ndikimi i gazetarve kundrejt vlerave monetare. Nuk kemi të dhënat të sakta se sa janë këto vlera monetare, pra pritet të marret njoftimi i prokurorisë, në fakt vendimi i gjykatës, e cila i ka më të detajuara, pasi njoftimi që ka dhënë prokuroria deri në këto momente që flasim është një njoftim jo i detajuar me të gjitha të dhënat që flitet si për rolin e gazetarëve dhe cilat për cilat shkrime bëhet fjalë dhe për cilat ngjarje janë devijuar nga ana e tyre.